Në shkollat ose universitetet angleze, kur ti merë vendimin që studiosh për letërsi, duhet marrësh parasysh që të studiosh Shakespeare. Dhe me thënë, është një lëndë, po sa qërisht që quhet Shakespeare. Lëndë, shkollore. Apo kurs, që zgjatë me... është, nuk e ti, besë që në 6 muaj, semestr. Semestr, po, ke semestr në Shakespeare, do, nuk jam sigur, nuk e ti janë 2 semestr. A me në tonë ti, Benji, që një ditë në të ardhmen, do kemi një lëndë shkollore të quajtur Safet Gjici. Për shembull pyet çka kemi sot? Safet Gjici. Kemi safet gjici. Sa orë? 2 orë. Kam 2 orë të parë, më nuk mungoj dot se kemi. Ja, më ndonë, kam këtë përshtypje sepse ne sot kemi zgjedhur si tematik Gjici. Gjici në studio të tjera diskutohet për Shakespeare-in, ne po diskutojmë për Gjici. Pse mos jetë edhe do më ulë lirat e misionit. A do më arritë? Jo, unë dua pa tjetër që të diskutëm për gjithë. Po, pa tjetër që mund tjetë, po i them kryetari? Po, kryetari. Deshe. Po jo, mund të thëshëm edhe kryetari Bashkisë Kukës, por kryetari me që është edhe jonë, apo? Është kryetari Bashkisë, është presidenti Kukës. Atje, është edhe presidenti. Është presidenti i klubit. Edhe patjetër, është interesante mënyra se si kryetari me fjalimet po i themi, oratorin dhe çdo dalje publike që bën, ka një rrezik të jashtëzakonshëm për të bërë objekt memesh. Ne kemi parë shpesh herë, madje kam plot miq nga jugu, të cilët e njohin Kukësin ose mos shumë të po them një kryetar të një bashkie tjetër nga ajo ku jetojnë aktualisht, vetëm për këtë arsye. Unë e kam parë Televizion Plusi, do me thonë ishte një rast ku po të regonte për zëvëndësimin e Qosheve, që do bëhet Kukësi më i pasër, por në fakt kamerat po kapshin një Qosh që ishte komplet me beduina, do me thonë të shpërndarë. Dhe ta mendoj që është në kamer e bashkisë. Po pra ishte, po besoj që e kam ka pa dashi këtë pjesë, nuk i kanë bërë mirë më dashi. Po që ishte shumë ironike, e kishin zirë Televizion Plusi. Nuk e dinë se e kanë kapë edhe me idejnë që më vonë, pra, ky kosh është tani, por pas intervjues tonë do jetë një kosh tjetër. Okej, para që do jetë më mirë, do të thënë çështje marketingu. Pas 6 muaj. Koshin. Pasoj këtë ndryshim. Tu i dalë ty mi koshin, pas i gjumë. Nuk mendoj që është lehtë me... Pasem me drejtu punët publike të një vëndi, ose një qyteti të vëndë si Kukësi, ne foljëm dhe në thërinë e kaluar për stadionit. Për stadionin e ri. Stadionin e jonë. Që... Deri diku ti thaj që nuk e prisja atë reagim dhe atë hyrje nga ana e lojtarëve dhe janë të njëjtë atë sjellje që hera herës ti ishe të shtrirë edhe në sfera të tjera. Për ato që se kanë dëgjuar episodin, gjerni, po është stadion, është incidente, përjetimet tonë. Kush ishin, po, përjetimet e norit kur ishte i vogël dhe... Të merët. Ndiqte me gurë. Lojtarët të ndryshëm. Lojtarët partizanët ishin, se edhe emër partizanë, se si është në esullë mu. Hajtë. Po pra... Nuk e kemi të vashtë. Edhe kjo lënda do ishte interesantë, po kam përshtypjen që do zgjaste shumë, se sa një semestër ose 2 semestra. Po qa do diskutohe, kjo më përshtypje, dhe më nënë qa ka Gjici karakteristikë që ja vlen të vjetë në duke? Nuk e di sa i ke ndjek, sa i ke parë, por një mesatarisht, një në 10 fjali, po them, që përdor, kemi frazën në fakt. Në fakt. Po, kjo do të thonë që ai flet fakt. Po, e kundërta e faktit. Ta kujton opinioni. Pra, kujton dhe... Të thotë që në fakt, kjo është e vërtetë, është në fakt. Çdo gjë që them unë është fakt. Në fakt kjo është faktikisht. Në fakt është përgatit për në fjalë të rrallës. Dhe është interesante, ne më pas do ndjekim dhe një insert të shkurtër, cilën ne e kemi përgatitur me disa dalje publike të kryetarit të bashkisë, ku në çdo
Dalje përmendet kjo, pra në fakt nuk dua që të fiksoni ta atë shumë. Uroj që kjo mos t'i shkojë sërish dhe kryetarit, sepse do jetë shumë dëshpëruese për ju që e ndiqni, sepse do rrini gjithkohës duke prit kur ai thot në fakt dhe do harroni përmbajtjen e gjithë tekstit se çfarë do të thotë. Do e humbisni komplet. Po ta dëgjojë kryetari këtë emision. Është një kritikë konstruktive dhe do filloj të mendoj më shumë se si të flasim në të ardhmen. Domethënë un them shumë domethënë. Edhe po ta vesh në dukje. Po ta vesh në dukje do mundohem ta përmirësoj. Edhe në qoftë se përdor nuk e di, është që nuk e di. Ja, nuk e di është një mënyrë për të filluar një fjali që ti nuk e ke menduar përpara, por që po fillon ta mendosh. Kjo besoj është logjikë. Domethënë nuk e ke menduar përpara, dhe thon nuk e di dhe fillon të procesoj informacion. Nuk je i sigurt, thonë. Nuk je i sigurt nëse është përgjigja e duhur, po. Por në fakt është një perl. Pra në fakt ti automatikisht dëgjuesin e përgatit që ai po dëgjon një vërtetë, një fakt. Është ai dhe jo opinion, mendim. Nga Varrosi. Fakte. Kush është? Varrosi është. Është varmim. Ço Varrosi. Varrosi gjuan shqip. Është interesant. Është mos kalojmë shumë te kjo tema, po Varrosi quhet sepse është underground, domethënë poshtë. Nuk është. Ah, okay, prandaj kam marrë. Nuk është tipa. Bën ekonomi. Bën rap për, domethënë, bën art, sipas tij bën art. Prandaj quhet Varrosi dhe bën muzikë që nuk dëgjohet shumë. E dëgjojnë vetëm ata që e kuptojnë artin. Në fakt, unë mendoj që fraza në fakt në pavedijen e një përdërusi të shpejrë, si që është kryetari bashkisë, kam përshtypjen që është pas shumë gënjeshtrave që ti bën. Pra, ti e di shumë mirë që ti gënjen gjithë kohës. Është si kjo në fakt. Kur tu para prakisht me thonë drejten, në nëndje të përshem po gënjen. Po, me thonë drejten. Me thonë drejten, jetë... Pse do të thush, ose në fakt. Pra, e vjen pas një seri e gënjeshtra që ti mund bësh edhe... Pra, vjen momenti që ti të bësh ndarë, no? Unë në fakt, ke pra, kështë që të thamë tani, nuk është si ajo që unë bëj zakonisht, nuk është zakonshmja që unë bëj. E ke vënë re që kryetarët bëhet shpeshherë meme, si të duket kjo për një, dhe me thamë në qofë, jo në qofë, ajo është kryetari bashkisë tonë, pra që bëhet personazh memesh. Dhe një loj meme që, se ke edhe loj tjetër, por kam përshtypjen që e nxjerrë edhe lezeqëm, dojë herë, pra njerëzit e duan, e duan për të reklamë. Ke reklamë, reklamë. Po, është, no comment është një comment. Nuk e di, kjo pjesa e memeve nuk është se kam parë shumë meme përgjithse, në ti duhet e kishë parë, por që... Ka shumë meme, meme. Unë nuk mendoj që ka ndo një politikan që nuk është bërë meme. Nuk është të ndjekë për meme, jo, ja, nuk është. Por, nuk njofë për shemë kryetarin e bashkisë lushnjës që... Po mi më të shojnë lushnjarët, jo ti. Jo, e shojnë lushnjarët, po nuk ishte brylli. Po prapo, ne po sili. Nga që kemi edhe klubin, pra, se Gjici është bëj famshëm nga klubi i Kukësit, jo nga, në me thënë, njihet nga vendet e tjera prej klubit Kukësit, jo prej kryetarit bashkisë, që është kryetarit bashkisë. Po, kanë ndikuar dhe kjo pasi vjen nga rrë. Jo, kanë ndikuar dhe kjo, po kjo kanë ndikuar maksimalisht, që ne njihet në vendet e tjera, Gjici. A, si bizisme. Lor, zakonisht, kryetari në takimet që bën me mediat, janë tëftuar gazetarë cilët vinë nga media që janë kryesisht lokale dhe të varë nga pushteti lokal të qëndrojë. Që i thonë gjithë atë që do të dhe që për të dhe ke. Që nuk i bëjnë do një pitit të veshkëm. Shkëm në najdi të bëjmë pozitat. Në zirin jashtë. Do shkojmë, po do përfundoje vetëm duke thonë në fakt. Do thonë në fakt. Në fakt. Në fakt, do të thonë sigurimin. Të më nëzirë të jashtë, nuk bëse që... Sigurimin e kemi këtu ofër që... Jo, pavarësisht këtyre politikës, më duket pak... Duket tip interesant që se të më thonë... Duket si kur punon më shumë nga çdo kryetar që unë kam parë. Në nëmi që kemi tim, se nuk kem shumë përfshirë. Nuk kem shumë e shodë, më thonë... Dhe ne e mendoj, është më mirë një kryetar që nuk ditë flasi, si sa një që nuk punon dhe vjetë. Po karën si mënyrën si fletë. Që audienca ta dje, jo? Ne nuk kemi të përfshirë politikisht fare, por që... Bështë është të dukë. Po bëjmë një gjykim kështu objektiv.
Do me thënë, Kukësi si fasad, si pamje duket ndryshe. E këto takimet me grumbull gazetarës të cilët janë gjithë krahudjathi jot. Ti mund presësh për shembull që antarët e familjes tënde ose ti jesh me disa njerëz të kundërshtojnë si të tjerëve, do të shajnë jo të kundërshtojnë. Po e kanë krijuar shumë herë, besoj kanë krijuar jargonin. Pra krijohet dinë se si të komunikojnë me njëri tjetrin. Po krijohet edhe një klim që nuk para ka debat, duket se kur jemi në xhami. Që gjithë ndjojmë hoxhën edhe jemi dakord, pavarësisht çfarë po thonë. Gjithë kuptohen. Gjithë bien dakord, po s'ka, nuk ka. Është. Po pra, unë nuk është përballë ndonjëherë gjithsesi me media përveç këtyre lokale apo. Ka pasur për një herë që doli. Doli hoç, doli me cilën kur doli, doli hoç. Aty ishte pak hera parë kur vë një orë. Doli me Safet, me ato, me Gjelen Mziu, kryetarin e Bashkisë Kampës. E tha që kam baru ato fakultetin e Ministrisë Mbrojtjes. Kam baru Safet Gjici. Lëndën në Safet Gjici. Master. Tu është titull doktor. Doktor në Safet Gjici. Nërë një kryetar bashkë, që sot kisha ardhë me një shapkë. Kë kje tjetër? Po ti se ke pa video. Eshtë një, për ato që se ka pa video... Jo, e që dishme që vazhdojnë akoma me një shapkë. Për ato që se kanë pa video, një sugjurë. Kusë nuk ka farë. Shikojnë një video në kur ai merë një shapkë dhe hedhë në qeset në beturin e. Dhe tjetër në le aty. Në fakt ai po e bënë për një kaos pozitiv. Sepse po për më bën pastrime, po thot, ja, unë po e për e bëjnë edhe ju. Merën i nga një shabë. Po, për qështë një është e kur... Merën i nga një shabë këgjithë. Fushat a letë marim nga një shabë, në katët e parë. Një shabë këti, një shabë këti. Kështë e kryetari, do këtë punë. Vashdoj. Dalë për jashtë, ku janë qapka, i kam lënë në djemë, gullet goshta. Shte, ajo ka qenë fenomenale, kur e kam parë, është një nga videot e pakta që unë kam parë nga politika. Aty e një sërve gjithë. Ishte madhe. Ishte prezantimi i parë. Po të marrë shapka, shumë interesante. Nuk e di se më duke pasi marrë shapkën, gjatë kohës janë duke u zhvendos dhe vazhdojnë gjirimet Delja jo nëna e ka dituar. Delju kërkur. Kërkur shabë, ka kërkur. Edhe... Se i duhet shabë ka për t'i gjujnë. Fëmijës se kap tot, më vetëm i shabë gjasët janë shumë t'ullëta. Me t'kap për shu duhet edhe tjetra. Po me atletet... Jo, nuk ka përshin. Jo, në atletet, jo më të shtrajnë atë për shabë ka të bëllirë. Edhe nuk lijen atletet jashtë. Lijen atletet jashtë. Nuk e filmojnë atë momentin, kur t'i marrin. T'i është t'i marrin. Dhe pas i morrin shabën e hudhin kosha, po? Tek ta koshat që nuk i kanë atë. Hodhja aty, i futin me një qesë, me sa marrin në qesën beturina, që dhe ta këshu, do t'a mbaj me një pastër. Unë që po thoja, po, unë me doja që po më gjonë, shabën tjetër, mërë edhe shabën tjetër. I dhe në koshë. Ajo ishte në gjendje perfekte, seriosisht. Unë do i kisha nxjerr shitja ato shapka. Do i kisha edhe në kosh, po ti kisha vjedh direkt në rrjep. Në shitje direkt, 50.000 lekë në gjendje të një parë. Të sponsorizu me 3.000 lekë pas dhjetë. 3.000 lekë sponsor. Super shapka ishin. Në kryetari mi tonë Erjomi, në të Bashkisë Tiranë. Sigurisht Bashkia Tiranë është bashki shumë e madhe. Investon shumë në marketing. Edhe kjo është një ndër imitimet që i bën kryetarit bashkisë Janë Velie, kjo dalja jashtë duke pastru rrugët e qytetit, duke mbjell pemë, duke bërë sikur po ndihmon punëtorët, se kap në herë kap. Se zgjedhjet janë dy, se para kamerave bën këto, po zgjedhjet janë dy, kur një kryetar, domethënë, afrohet me popullin dhe i thotë që jam një nga ju, ka më shumë mundësi që të votohet. Dhe kjo mund të bëhet edhe
emocionalisht sepse ai e ndjen që ta bëj, por mund bëhet edhe si një strategji për fituar votën. Tani unë nuk e di se cilin nga këto dy ka zgjedhur Gjici. Është totalisht imitimi, sepse këtu doja dilja, përveç se kësaj në sjellje publike, në çdo postim dhe daljet që ka me kopshtet, qerdhet, shkollat fillore, që janë fëmijët, gjithë fëmijëve ju thotë kolopuç. O, koploç. Mund të ishte shumë originale, mi thonë, o, koploç. Koploç është të mërë. Një fëmijë po i thotë kolopuç, sepse kolopuç është e njëta frazë që kryetari bashkisë përdor ndaj tjerë. Pra i thotë kolopuç edhe njërin që është të ngorta, kjo është shumë i dobë. Dhe një që është shumë i shëndosh. Kolopuç që do të dhe shëndosh? Po, kam përshtime që kopluq është i shëndosh dhe i mbuqë e kështë. A kolopuç? Diçka e tjerë përse. Po, kam përshtime që ka të bëjë dhe me shëndeshin e kështë. Jo thjesht pra një fëmijë i vogël. Pra një fëmijë i shëndetshëm, i pashëm, i mbuqë. Edhe gjithve ju thret në këtë emër, dhe me thonë me këtë epitet, qoftë edhe kur ju thret, po ama edhe kur shkruhet në rrjeshtat e postimeve në rrjetet sociale. Pra sot takuam kolopuçet e klasës 5. Po, nesër takuam kolopuçet e klasës 6, takuam kolopuçet e... Nga një grup kolopuçesh që do të kofshti numër 3. Po, nërë, shteti unë ka disa konventa, mes shumë të tjerave është edhe ajo për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve. Mbrojtjen e drejtave të kolopuçëve. Të kolopuçëve, po më fal. Për mbrojtjen e drejtave të kolopuçëve. Jemi dhe lajë. Jemi lajë, jemi në emision. Dhe mes të tjerave thua që asnjë fëmijë nuk lejohet që të dalë publikisht dhe të përdorë për qëllime audio, vizive, pa marrë lejen e prindërit ose të kujdestarit ligjor. Fëmijët që dalin në postimet e Bashkisë Kukës janë të shumtë. Nuk po them që ç'a situata është paraqitur aty, ç'a bën apo thjesht kalojnë. Fëmijët kanë gama të ndryshme. Do është kjo situata e zakonshme kur një fëmijë është në kopësht, ai thjesht po lexon, po rri. Ka një situatë tjetër kur po fut gishtin. I futet fëmijës, do dalë edhe aty, i futet fëmijës dhe fëmia trembet, e ke parë? Pra, i thot hajde këtu kolopuç ai fiket. Ai ikën prapë. Ai sigurt shoh shujkun. Ikën zëri. Dhe sigurisht që ka nevojë për drejtim psikologjik, me logoped, me ekipe multidisciplinare më pas. Por ka edhe nga ato, e fundit për shembull ishte dalja publike e një fëmije në për natën e kadrit, mos gaboj, po fliste imami i qytetit dhe pas ti ishte një fëmijë që qëndroi për një kohë gjatë aty, pa marrë parasysh tekstin që fliste ajo. Që mendoj që po prap do të jemi shumë të kujdesshëm kur informacioni po flitë për fëmijët aty. Jo, po flitë për natën e kadrit, që çfarë fëmijësh ka, çfarë sjell, e disa ndonjë informacione të kësaj natyre. Por fëmia që ishte aty në kamër po fusi gishtat hund. Po pra është ai fëmijë më vonë mund bëhet pavarësisht se baba. Do bëhet baba, por pa u bërë baba mund bëhet adoleshent dhe të bëhet objekt bullizimi, dhe nuk janë të pakta rastet kur në situatat ngjashme shumë adoleshent kanë tentuar vetvrasje, kanë pas mendime negative. Pra vetëm për këtë kemi rastet e Trento, X-Factor, etc. tjerë që dilin. Po pra, ka pasi në këtë rastet. Kanë menduar gogja. Dhe mos të duket që di. Ok, se pa jam arsi lajme, media është këtu, se në base mund t'i kenë fry, por nuk më duket e rastishme dhe e qudishme që të ndodhin tira. Pra i fmi, nesër pas nesër, mund t'jetë shumë keq. Pra të tjerë, të kundërshtar, njerëz se po marrë pasi të rritesh, mund t'ja përdore në të materiale, në video. Tani, kjo është e justifikueshme, se nuk është, të me thënë, nëse një njëri është i fort, mentalisht e përballon këtë, se thëtë, oke, okay, unë kam qenë fëmija, kësë është diçka për të pasë turp. Edhe është diçka që njerëzit e bëjnë, nuk është... Adolescent kam është tipin që... Njerëzit e bëjnë, nuk do e kaloj... Përvërsisht para kamerave ose ku janë vetëm, nuk ka rëndësi, është diçka natyrale që bëhet. Pra ne nuk mendoj që duhet penalizohet dikush për këta. Ne nuk mendoj që duhet mërzitet dikush, sepse... Për ato jo, përdoret kundër. Por, media,
Dhe pjesa... Okej, okay, media duhet bëj pjesën e vetë, duhet të rëgohet e kujdesme që mos të ketë këshu materialisht. Dhe që të marrin... Pa tjetër që është nevojshme dhe domosdoshme që leja e prindrit duhet me erë cerë. Unë dyshoj që asin nga prindrit që dalin fëmijët e tyre në për rrjetet sociale, nuk ju merret leje, nuk po them në... Kurse mi leje është në format të shkruar, po kam përshtypjen që aty nuk gjendet asnjë. Atëherë ne po e mbyllim edhe për kësaj here me një përshëndetje shumë të ndjerë për gjithë ata kolopuqa që në fakt nuk kanë pasur mundësi që të bëjnë një dalje publike me kryetarin. Patjetër që në të ardhmen do të kenë një koeficient shumë të ulët inteligjencë.